Se të njoh që fëmijë, kur ke ikur, kam ndjekur dhe në celular kur plagosur, e kur ke ikur në mërgim, ke qenë fëmijë, kam ndjekur. E desha të takoja. Ja që e Bravo. E ke zemrën e mirë. Kam ndjekur të kjo. Bravo. Faleminderit. Jam një themelues e Partisë Demokratike, kam ndjekur këmba këmbës dhe kemi qenë të zhgënjyer. Mos shkojmë nga interesi personal që i kemi atë, se Saliu na la me dam të 32 vjet. Tani ti, zoti Agron, kur të vish, edhe sa vjet do na lesh me dam, të hiqet që titulli të përndjekur. Të përndjekur. Si do ta bëj kështu? Na lanë me një njohje, jo, të përndjekur. Të përndjekur të hiqet titulli, jepet shpërblimi i gjithë. Të gjithë votuesit që vinë nga familjet pasifikuara, si bi dhe unë, dhe shumë nga anëtarët tanë, për të gjithë ata, do mjaftonte vetëm kjo arsye, vetëm kjo gënjeshtër 35 vjeçare për të mos votuar më të njëjtat parti. Do mjaftonte kjo, sepse kjo të gjitha dëshpërblimet mund të paguhen me një herë të vetme, se po flasim për shumë pak në krahasim me sa vjedhin.